Presidenti i Turqisë Recep Tayyip Erdogan e ka shpallur fiturin e tij në balotazh. Ai në Istanbul para mbështesëve të tij foli për rëndësinë që sipas tij ka fitoria në këto zgjedhje. Ne kemi përfunduar raundin e dytë të zgjedhjeve prezidenciale me favorin e kombit ton, ka thënë Erdogan. Vullneti juaj është bërë fuqia e pandryshueshme dhe pandryshueshme e Turqisë në kutinë e votimit. Ta Erdogan në një fjalim në Istanbul, kur janë numëruar shumica dërmuese votat sipas mediave shtetërore, Erdogan është në avantazh e të gjithë burimet mediatike turke dhe perëndimore. Flasin tashmë për një fitore të Erdoganit në balotazhin e 28 majit.